Komisioneri Europian për zgjerim Oliver Varley beson se draft statusi i Asociacionit të Komunave me Shumicë Serbe në Kosovë, i prezantuar nga ekipi menaxhues, është piknisje për diskutimin për formimin e këtij organi. Është thelbësore që Kosova të angazhohet në mënyrën konstruktive dhe siç theksoi përfaqësuesi special i BE-s për dialog, Miroslav Lajçak. Drafti i ekipit menaxhues është piknisje për diskutimet e mëtejshme rreth Asociacionit dhe Varley në debatin e mbajtur për Kosovën në seancën plenare të Parlamentit Europian. Bëhet fjalë për draft statusin e asociacionit që u prezantua Kosovës dhe Serbisë në takimin e liderëve të mbajtur në Bruxelles më 2 maj, ku ishin të pranishëm kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić. Ky draft është refuzuar nga kryeministri i Kosovës Albin Kurti, duke deklaruar se nuk do të lejojë formimin e një republike serbske të re në Kosovë. Kosova ka qenë kohët e fundit në pritje të një sër vizitash nga ndërkombëtarët, secila prej vizitave ka pasur për qëllim të mbështetjes së Kosovës. Mirpo edhe sugjerimeve për të krijuar një raport të normalizuar me Serbinë. Mirpo gjatë ditës së djeshme ambasadori britanik në Kosovë Nicolas Abbott ka thënë se aleatët duhet të shohin përparim në normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Ai ka thënë këtë derisa e ka bërë të ditur që këtë javë do të ketë vizitor të rëndësishëm në Prishtinë, ndër të tjerë edhe drejtori për Ballkanin Perëndimor në qeverinë britanike. Leku e ka nisur këtë javë me një vrull të ri forcimi në kursin e këmbimit ndaj euros. Ditën e martë, euro ka rënë përsëri poshtë kufirit 111 lekëve, madje duke prekur një minimum të ri historik. Sipas kursit zyrtar të këmbimit të Bankës së Shqipërisë, euro u këmbye me 110.94 lekë, niveli sigurisht më i ulët se ai më parshmi prej 110.98 lekësh, që ishte shënuar në datën 26 prill. Sipas burimeve nga tregu i këmbimeve valutore, situata nga tregu vazhdon të karakterizohet nga prurje të mëdha të euros. Këto prurje kanë tendencë të shtohen veçanërisht pas fundjavave, që shoqërohen me një numër të konsiderueshëm vizitorësh, sidomos nga Kosova dhe vendet shinje. Tendenca e kursit në këmbim në vijet përgjithshme ngelen të ngjashme me pjesën e dytë të muajit prill. Në ditët e para të majit, euro shënoi një rritje të lehtë, duke arritur deri në nivelin 113.32 lekëve. Burime bëjnë të ditur se rritja e përkohshme e euros erdhi kryesisht si rezultat i blerjeve të realizuar nga njëra prej bankave tregtare, por me heqjen e bankës në fjalë nga pozicioni në blerje, kursi i këmbimit të euros është kthyer tendencave të mëparshme. Afrimi i sezonit veror, rritja e rolit të turizmit dhe prurjet valutore, por ndoshta dhe fushata zgjedhore kanë shtuar ofertën e monedës europiane dhe kanë sjellë vlerësimin e saj në nivele më të ulta historike. Ish diplomati serb i Kosovës Miloševićit, Zoran Milojević, pretendon se nëse Këshilli i Evropës miraton rezolutën për Ukrainën me një tekst që nuk përfshin amendamentin e Beogradit, që mbron integritetin territorial të Serbisë, nuk ka kuptim që presidenti serb Aleksandar Vučić të marrë pjesë në samitin e Këshillit të Evropës. Ish diplomati ka thënë se ky qëndrim i Serbisë është edhe mesazh i qartë politik, është zbatimi i parimeve të politikës së jashtme të vendit tonë që u paralajmërua kur Këshilli i Evropës vendosi për aplikimin e Kosovës për anëtarësim në këtë organizatë. Ai ka thënë se amendamenti i Serbisë është i natyrës parimore, sepse në projekt rezolut përmendet përkraja për integritet territorial të Ukrainës. Si dhe me amendamentin e Serbisë kërkohet të shtohen të gjitha vendet e tjera, se ekziston dhe sovraniteti dhe integriteti territorial i Serbisë. Nëse rritja e çmimeve në muajin prill u ngadalsua sërish, disa prej ushqimeve bazë kanë vijuar shtrëngimin me ritmet më të shpejta. Të dhënat e detajuara të Instat kanë bërë të ditur se qumshti, djathi, veza, peshku, mishi dhe patatja kanë vijuar rritje me ritme dyshifrore. Bulmeti është bërë pothuajse i papërballueshëm për pjesën më të madhe të familjeve shqiptare dhe rritja e tij nuk po ndalet. Në prill grupi qumësh, djathë dhe vezë u shtrëngua me 15.5% pas zgjerimit 17.1% në të njëjtën periudhë të një viti më parë. Operatorët kanë pohuar se kostot e tyre janë rritur për shkak të lëndës së parë, mungesës së fuqisë punëtore që ka ulur nivelin e grumbullimit të qumshtit të papërpunuar, si dhe politikave fiskale që ulën nivelin e TVSH-s së rimbursuar. Produktet e qumshtit madje janë më të shtrenjta edhe se rajoni, duke bërë që të shtohet konkurenca nga importi. Mishi është produkti tjetër bazë që sa vjen po kushton më shumë në buxhetin e familjeve. Në prill, sipas Instatit, indeksi vjetor i këtij grupi u rrit me 12.3% nga 7.8% që ishte ndryshimi vjetor në të njëjtën muaj të një viti më parë. Ashtu si në rastin e qumshtit, shtrëngimi është i lidhur me probleme që po kalon blegtoria në vend, duke nxitur importet. Të dhënat e tjera të Instat treguan se në muajt e parë të vitit, nga grupet e ushqimeve rritjet kanë pasur vetëm importet që lidhen me produktet nga kafshët, të tilla si bulmeti dhe mishi. Rritja e importeve në këto produkte po vjen si rrjedhje krizës që po kalon blegtoria vendase, ku numri i kafshëve po tkurret me shpejtësi në fermat e vogla, si rrjedhje paksimi dhe plagës së popullsisë në zonat rurale. Pentagoni njoftoi këtë të martë se do të sigurojë një paketë shtesë për 1.2 miliard dollarësh për Ukrainën në iniciativën e ndihmës për sigurinë e vendit. Sipas Pentagonit, kjo iniciativë është fokusuar në përmbushjen e kërkesave më urgjente të Ukrainës,
si dhe përgatitjen e ushtrisë ukrainase me kapacitetin për të frenuar agresionin rusë një afat të gjatë. Paketa më e fundit e ndihmës për sigurin përfshin sisteme dhe municione shtesë të mbrojtjes ajrore, artileri të ndryshme dhe pajise për të integruar raketat dhe radarët e mbrojtjes ajrore perëndimore me sistemet e mbrojtjes ajrore në Ukrainë. Për më tepër, paketa përfshin municione për sistemet ajrore kundër mjeteve papilot, shërbime komerciale të imazheve satelitore, si dhe mbështetje për trajnime mirëmbajtje dhe aktivitete mbështetëse. SBA-ja ka ofruar 35.7 miliard dollar ndihmë sigurie për Ukrainën që nga fillimi i pushtimit rus në shkallë të plot. Me 24 shkurt të vitit të kaluar, presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden është zotuar vazhdimisht se do të mbështesë Ukrainën për aq kohë sa do të ketë nevojë për të përballuar luftën ndaj Rusisë. Ambasadorja gjermane në Serbi, Anke Konrad, vlerësoj se është jashtëzakonisht e rëndësishme prezantimi i statutit të bashkimit komunave serbe në Bruxelles dhe shtoj se është arritur një marrëveshje që kjo çështje të shqyrtohet më tej, duke theksuar se edhe Gjermania është në favor të saj. Ajo theksoj gjithashtu se procesi normalizimit nuk përbëhet vetëm nga bashkimi komunave serbe, por ka edhe shumë çështje që duhet të zgjidhen dhe se të gjitha janë pjesë e procesit të antarësimit Serbisë në bashkimin evropian. Në deklaratën se u krijua përshtypja se Prishtina u shpërblye, duke patur parasysh se ajo mori liberalizimin e vizave dhe fillimin e procesit të pranimit në Këshillin e Europës dhe nuk e formoi asociacionin, edhe pse është obligim kyç, Konrad tha se jeth poshtë këto aludime. Asociacioni do të krijohet, deklaroi ambasadorja, duke kujtuar deklaratën e miratuar për të pagjeturit dhe se ishte paraqitur edhe statuti i komunitetit dhe se ishte arritur një marrëveshje që kjo çështje tani të shqyrtohej më tej. E pyetur për zgjedhjet në veri të Kosovës dhe për qeverisjen e të zgjedhurve nga 3.4% e votuesve, Konrad tha se i vjen keq që lista serbe bojkotoi zgjedhjet dhe se është e nevojshme që serbët të kthehen në institucione, në mënyrë që komunat me shumicë serbe të kenë perspektiva afatgjatë. Ambasadorja gjermane, duke u përgjigjur pyetjes nëse në fund të procesit të antarësimit do të ketë ende surpriza negative që Serbia ta njohë Kosovën, edhe pse në marrëveshjen europiane nuk është e shkruar për rrugën drejt normalizimit, tha se së pari duhet theksoj se dialogu për normalizim mes Kosovës dhe Serbisë është pjesë integrale e procesit të antarësimit. Kosova nuk paraqet më konflikt të ngrirë. Edhe pse lufta realisht nuk ka përfunduar, investimi për të gjetur zgjidhje politike për marrëdhënie midis shtetit të Kosovës dhe shtetit të Serbisë është sot dukshëm më i fokusuar. Shumë prej rasteve të njohura të konflikteve të ngrira, që për të gata me radhë kanë qenë të sponsorizuara nga Rusia, po shkrihen në rrjet të dukshme të shpejtë. Prandaj një ngrirje e pjesëshme, territorialisht do t'i përshtatë Rusisë, së thyrë këmbësh për me buton të kuq afër dorësh për të vepruar. Ideja e luftës dhe ideja ngrije veriun, shkrihet të tjerat, edhe mund të rikthehen si kërcënim real, teksa lufta si kërcënim ka përgjigjen e mbrohemi bashkë me NATO-n, ideja ngrirjes së veriut parandalohet me kujdesin dhe veprimet të përbashkëta në arritjet e qëllimeve të përbashkëta. Sidoqë të jetë, me apo aeroplan efektiv të Serbisë në kufit verior të Kosovës, edhe parandalimi edhe mbrojtja e Kosovës bazohet dukshëm në aftësinë për të bashkëpunuar me aleancën. Serbia synon të pengojë çfarëdo mundësie të arritjes së një marrëveshje politike me Kosovën, në të cilën domosdoshmërisht do të pranonte se Kosova ekziston si shtet dhe jashtë jurisdiksionit të saj. Ajo jo që nuk e di këtë, por po lufton për ta minuar atë. Por se Serbia këtë synim nuk dëshiron të realizojë përmes Kosovës, dhe duke fajsuar këtë të fundit, duke tentuar të fshehë duart nga zjarri, përse duke i fryr ati hapur. Serbia dëshiron që ta apludoj se Kosova në fakt është rreziku. Ambasadori britanik në Kosovë, Nicolas Abbott, ka thënë se aleatët e Kosovës duan që tani të shohin përparim në procesin e normalizimit të marrëdhënieve të saj me Serbinë. Ai thotë se tashmë është koha që Kosova të propozojë zyrtarisht një draft statut për asociacionin e komunave me shumicë serbe, duke u bazuar në propozimin që bëri kryeministri Kurti në takimin e fundit në Bruksel. Draftin e prezantuar nga ekipi menaxhues në takimin e 2 majit, Albin Kurti e ka quajtur fundamentalisht të papranueshëm për Kosovën. Prandaj ai atje shpalosi vizionin e tij për asociacionin. Dokumenti referohet pikës së 7 të marrëveshjes së Ohrit dhe nis me atë që duhet të jetë në përputhje me kushtetutën e Kosovës. Duke i referuar vetë menaxhimit të komunitetit serb, dokumenti Kurtit ka disa pika. Ai do të burojë nga autorizimet e konventave të Këshillit të Evropës. Potencon që vetë menaxhimi do t'i ofrojë mundësi pjesëtarëve të komunitetit serb në Kosovë të promovojnë dhe të mbrojnë interesat e tyre përmes një kornize vetë menaxhuese.
Do të siguroj një kanal të drejt për drejt komunikimi mes qeverisë e Kosovës dhe pjesmarve të këshillit konsultativ të komuniteteve dhe do të mundësohet që financimi të bëhet nga buxheti Republikës e Kosovës. Por në financim do të përfshihet edhe Serbia, si dhe kanale ndërkombëtare. Protestat masive kundër dhunës në Beograd si dhe tubimet në qytetet të tjera u inkurajuan nga paraqitjet e presidentit Vučić në televizion, teksa po akuzohet se po i keq përdor dy tragedit. Një masë njerëzve u mlodhën të hënë në mbrëmje para kuvendit kombëtar në një nga protestat më të mëdha të ndodhura në epokën e Aleksandr Vučić. Qytetarët me një procesion të eshtur mbani në duar parullat të tila si Vučić po kalon mbi fëmijet e vdekur. Njësër partish politike nga e majta e gjelbër të nacionalistët bën thirje për protesta kundër dhunës, duke kërkuar zëvendësimin e drejtuesve të ministrive, organeve të sigurisë, organit të monitorimit të medjave elektronike, heqjen e licencës së disa televizioneve, si dhe ndalimin e reality show. Presidenti Aleksandr Vučić u përpoq ta kornizonte protestën me 4 dalje televizive. A i vlerësoj se në tubime u keq përdorur ndjenjat e njerëzve në mënyrën më brutale. Vučić gjithashtu pa dhënë detaje, paralajmëroi tubimin e partisë së tij, ku do të marrin pjesë shumë tepër njerëz se tubimi i opozitës, dhe lat kuptohet mundësinë e zgjedhjeve të reja. A duhet të ikim si frikacakët? Ja kushtova jetën këtij vendi. Ne nuk do të tërhiqemi, do të shkojmë sërish në zgjedhje, deklaroi Aleksandr Vučić. Tani në ndikimin e protestave dhe paraqitjeve të tij, presidenti serb po duke si i lavjersi që luhatet më së shumti mes akuzave të opozitës dhe shoqërisë civile. Vučić i ka lënë vetes hapësirë deri në fund të majit, kur siç është paralajmëruar do të mbahet dhe kuvendi partisë së tij. Flitet për vendime të gjëra, edhe pse në të kaluarën vendime të tilla kanë munguar. Njohësit e skenës politike thonë se si gjithmonë ku ndodh diçka e rëndësishme në Serbi, makineria për sondazhin e opinionit publik funksionon në prapavi, dhe se Vučić do ta menaxhoj vendimin në përputhje me rrethanat. Siç mëson Deutsche Welle, nga opozita ende nuk ka një ide të qartë se si do të jetë protesta e re. Disa flasin për postbloqe, të tjerë për grumbullimet e presidenca. Orët e fundit të Vučić duket se po trokasin. Të presim dhe të shohim. Mijëra njerëz protestuan në Beograd të Serbisë pas vrasjes masive që ndodhën në këtë vend. Ata bën thirrje për dorëheqjen e zyrtarëve të lartë dhe për kufizim të përmbajtjeve të dhunshme në media. Në protestën e cila u mbajt para parlamentit Serbisë dhe para zyrave të qeverisë serbe, morën pjesë edhe antar nga partitë e përçara politike të vendit. Serbët protestuan me moton Serbia kundër dhunës, pas vrasjeve masive të javës kaluar, ku mbetën të vdekur 17 vet dhe u plagosën disa të tjerë. Ata kërkuan gjithashtu dorëheqjen e ministrit të brendshëm Bratislav Gašić dhe drejtorit e Agjencisë Shtetërore të Sigurisë Aleksandr Vulin. Ne kërkojmë ndalimin e menjëhershëm të promovimit të mëtejshëm të dhunës në media dhe hapësirën publike, si dhe përgjegjësi për reagim jo adekuat për një kohë të gjatë nga autoritetet kompetente, thuhet në një deklaratë partive të Krautmajt.